Nuk kemi vetëm sot në studio, kemi edhe një vajzë që vjen nga Britania e Madhe, është një artiste, me të vërtet një artiste. Do të keni rastin që ta takoni këtë fundjavë në Shqipëri, sonte në orën 22 tek Mumia, dhe nesër në orën 22 do të jetë tek Santa Lucia për 2 net. Goldierocks është këtu në studio bashkë me ne. Sam Hall është emri i saj vërtet. Mirë se erdhe. Welcome. Hello. Që ta njihni, ka një program që quhet The Selector që e dëgjoni në Club FM çdo të premte në orën 18. Ajo është prezantuesja e origjinali që prodhohet në Britaninë e Madhe dhe dëgjohet në 36 vende në gjithë botën. Është një program i cili prezanton muzikën më të re, më të mirë nga Britania e Madhe, artistët më të mirë të rinj që po dalin. Edhe çfarë ndodh është që ne kemi qenë të 14-të në botë, Shqipëria, Club FM, që e ka marrë këtë program dhe e transmeton. Tani janë bër 36. So we're really glad to have you here, and we want to hear a little bit about your radio show, this little radio show that you started that now has spread all across the globe. Yeah. What's the story behind that? Well, the Selector's been going 10 years, but I've been presenting it for about 2.5 years. It's when it got good. Yeah, exactly. It's when we, we took over the world. So we started, and when I joined, we were broadcasting about 8 countries, and now we're broadcast in 36 countries around the world. Ka 10 vjet që ka nisur ky program që prezanton muzikën më të mirë britanike. Ka 10 vjet, por ka vetëm rreth 2 vjet e gjysmë që Goldierocks e prezanton atë në Britaninë e Madhe, dhe çfarë ndodh është që në këto 2 vjet e fundit nga 8 vende kur transmetoi, kur ajo e mori përsipër, tani është në 36 vende. So you've been traveling all across the world trying to promote this, you're having selector parties. Yeah. Where have you been? Oh, we've had some great adventures. We've been to Mauritius, we've been to Malawi in southern Africa. You can't even say that. Malawi. Wow. This is in southern Africa. Yes. Malawi. Keni dëgjuar ndonjëherë Malawi në Afrikën e Jugut? No. Sa po ka qenë në Malawi? Unë as e them dot Malawi. Wow. We've been to Kazakhstan, Mexico, Poland, all over Europe, Israel. We've had some amazing adventures. But it's just really exciting building this big global music community. Yeah, it is. What was the strangest place that you've seen? Po na thot pra që ka qenë në gjithë vendet e botës, në gjithë vendet e botës, nuk mund të shkoj njëri, por në shumë vende, siç e dëgjuat, Meksika ka qenë po më tregonte edhe mbrëmdar kur u takuam që Meksika ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme. Dëgjuesit e The Selector në Meksik altin të panumërueshëm. Por thotë që është një aventurë shumë e bukur që të shkosh edhe të mbretësh botën. So you got a nice job. I mean, you get to travel the world. You get to promote this music. You interview musicians all the time. Yes. So that must be, some dream job for you, is it? Yeah, I've wanted to do this since I was sort of 14. 14-year-old Sam being like, "Oh, please make this happen." Yeah, and I worked hard for a very long time to get here, and I'm really proud of it. Thotë që po bën një punë që është ëndra e saj, por ka pasur ëndër që kur ka qenë 14 vjeçar dhe tani e ka realitet. How did you get started in radio? Si fillove punën në radio? I started like lots of people doing work experience as an intern, working away for free, making people's coffee, doing the photocopying for years and years and years. And then I went into music journalism and started interviewing bands and reviewing live shows and things like that. And then I got asked to DJ at a club once. And then the whole kind of DJ career started, and I started playing in clubs and traveling with that. And then they asked me to do The Selector. So that's how you got here. Yeah, nice. And I do a bit of TV presenting in the UK. You do? As well. What do you do? Some bits for Channel 4 on a show called T4. Now, Channel 4 in the UK, it's really popular. I know it's got all kinds of game shows and other shows on it. So that's some. This is a real career we're talking about here. Yeah. It's pretty big time. Fingers crossed it lasts. Good for you. E ka nisur duke u bërë kafe njerëzve, siç bëjnë shumë njerëz. Ky është mësim për gjithë ata që duan të punojnë në televizion. Kështu ndodhi jashtë shtetit për vite dhe vite dhe vite. Thotë kam bërë punë edhe vullnetare në televizionet ndryshme, thjesht që të hyja kësaj. Mbas asaj është marrë edhe me DJ-in, sepse është çështja tjetër. Goldierocks merret edhe me DJ-ing. Po themi që në klubet kur sot tek Mumia dhe sonte në orën 22 kjo do të jetë DJ tek Mumia, kjo vajzë, edhe keni për të parë që do ta tundi vendin atje, është një tjetër si thua aspekt i karrierës saj që të merret edhe me këtë. The British Council does a selector. The mission is to do what?
to spread new British music around the world and essentially to build up this global community. So we're trying to get other stations to talk to each other, and like we're bringing UK bands over and we're bringing UK DJs over, and just spreading the word on really fresh, new, exciting, innovative music. We're doing something a little bit different. Some of the artists that you have presented for the first time on the Selector have made it to like the big scene now. Disa nga artistët që Goldierocks ka intervistuar kur ata nuk ishin të njohur, sepse kështu ndodh. Ajo merret me artistët e rinj dhe misioni i The Selector është pikërisht ky, që të përhapi muzikën e re britanike. Këta artistë që nuk janë afirmuar akoma, nuk flasin për emrat e mëdhenj. Megjithatë, ka disa që kjo i ka patur në misionin e vet, i ka promovuar, që tani kanë arritur në skenë. Some of them. Well, we really pride on ourselves on basically like breaking new artists. Yes. So we were one of the first people to give Amy Winehouse a live session. Amy Winehouse. E keni dëgjuar ndonjëherë këtë emër? Yes. In the UK, we've been supporting huge artists like a Ghost Poet, who is now nominated for the Mercury Music Prize. We've also had mega stars on right from the beginning, like Calvin Harris. We've interviewed Groove Armada, Basement Jaxx, like big stars when they were still relatively fresh. That's good. But I think bands that I'm really kind of watch out for, like in the new time, Charlie XCX, we think she's going to be huge. A band called Kill It Kid, who played the Selector Club night back in London. Yeah, good name, isn't it? Very rock and roll. Janë disa Kill It Kid është njëri nga grupet, dhe disa grupe tjera që kjo është duke zbuluar tani dhe është duke vënë bas që këta do të bëhen emra të mëdhenj në muzikën botërore. Okej, do të kthehemi pas pak me më shumë nga Goldierocks që do të jetë në Tiranë. Sonte në orën 22 duke bërë DJ-n tek Mumia dhe nesër në orën 22 tek Santa Lucia në 2 evente të jashtëzakonshme. And that was La Faro with Full Tilt. Hello, I'm Goldierocks. Welcome to the Selector. They're from Belfast. In fact, pretty much all the music this week comes from Belfast and Northern Ireland. I'll be taking tea and tunes with And So I Watch You From Afar. They'll be telling me why they love the city so much and talking about their musical heroes. A Plastic Rose, alive in session. Ja dëgjoni një pjesë nga The Selector. How's that sound in your ears? Yeah, it's really weird listening back to yourself, you know, it's sort of like, oh, yeah. The show is great, so yeah. I duket e çuditshme që dëgjoj veten e vet, megjithatë programi është i mirë. Jemi me Goldierocks këtu në klubin e Mengjesit. Sam Hall quhet, është një vajzë nga Britania e Madhe dhe prezantuese e një programi shumë interesant që mund ta dëgjoni në Klub FM çdo të premte në orën 18 për 2 ditë, për 2 net do të jetë në Shqipëri për të luajtur një party, The Selector Party, sonte në orën 22 tek Mumia dhe nesër në orën 22 tek Santa Lucia. How do you feel here in Albania? Yeah, I love it. I mean, I only landed yesterday afternoon, but we went out for a feast last night. It was great. Oh, I love Albanian food. I felt really like, this morning. E kam pëlqyer shumë, dua këtë eksperiencë këtu, vetëm kam ardhur dje në drek thotë tjerë, por dje në darkë kam darkuar në një fest të vërtetë, ishte një tavolinë e madhe dhe më ka pëlqyer shumë ushqimi që kam ngrënë këtu në Shqipëri. Unë doja të dija Blendi tjetër që pas Shqipërisë, domethënë këto 2 net do të jetë këtu, ku do të jetë më pas? Do you have any other country planned to visit after Albania? Yeah, there's plans in the pipeline. We're going to be going to Jordan and we're going to be going to Egypt, another event in Israel, Mexico. These are all going to be happening in the next 6 months. So yeah, it's not going to slow down. Jordania, Egjipti, Izraeli, Meksika, kështu që udhtojnë gjithkohës rrugë gjatë. Gjithandej nëpër glob. I think ti ke ndonjë pyetje për Goldierocks? Doja të thoja në lidhje me çmimet që janë bërë British Awards 2011. Backstage ka qenë Goldi. Ka qenë backstage tek British Awards. You were backstage this year. Yeah. How was that? Oh, a bit frightening, but brilliant. Like really? Doing the red carpet was quite eventful. Like, you know, you meet these huge stars, Kylie Minogue and Robbie Williams and like CeeLo Green and like these. Are they real? Are they real people? Are they? Are you real? Yeah. I flirted a little bit with CeeLo Green. Did you? Quite really? liked him. CeeLo Green, you know. Yeah. And Tiny Temper was amazing as well. Like he did so well, and I'm really happy that the UK urban scene got the recognition that it deserves. So. Yeah, that's nice. That's nice. It's a huge music scene. The UK, a lot of great music comes out of it.
right now at this moment, what do you feel that's, the new thing? Dua ta pyes pak për skenën muzikore të Britanisë së Madhe që siç e dini ka ushqyer botën me muzikë gjithmonë. Që kur ka pasur rock and roll, e pyes se çfarë janë këto rrymat e reja që I kanë tërhequr vëmendjen në Goldierocks. What are you keeping your eye out for? Well, the UK obviously has a long history of amazing music, rock and roll and dance music and pop, but I think, and folk as we were discussing it, folk is really getting a kind of resurgence right now. It's becoming really popular. Laura Marling, Noah and the Whale, Mumford and Sons. Mumford and Sons, yes. Yeah, but I think there's a genre called dubstep, which essentially is kind of like a really bass heavy, kind of has its roots in Jamaican dancehall, and that's become really popular in the UK at the moment, and I think that's just going to take global popularity. What is it called again? Dubstep. Dubstep quhet. Është kjo lloj muzike që ka rrënjë tek Jamaica, por ka një bazë ose basin e ka shumë të fortë, edhe këtë beat ose ritmin, edhe mendoj. Po, e kam dëgjuar domun atë që është me vërtet ajo çfarë unë mendoj, thotë ajo se do të marrë zjarr këto vite në vazhdim. I really want to thank you for being here. I wish you the best, and have a great time. We'll be here. We'll be at the Mumia tonight. Yeah. So we'll be together and listen to your music and hope to have a great time at the Selector Party. Welcome to Albania, Goldierocks. Thank you. Lovely to be here. Unë dua ta përshëndes, ta uroj që të ketë një natë sa më të këndshme sot tek Mumia. Ju ftojmë dhe juve shpalas, miq dashur. Nuk do t'i kushtoj asgjë të vini tek Mumia sot ta tundim në një Selector Party që s'është parë e nuk është dëgjuar sigurisht asnjëherë përpara.